Miqtë e mi, sot do të gatuaj sallat me spraqe. Në Shqip kjo e njohur si lakra Brukselit. Ja ku kemi spraqet dhe gjithë përbërësat që na nevojiten për të bërë këtë sallat. Përgatisim pastrimin e spraqeve ose të lakrës të vogël. Iqen gjethet e para dhe bëhet në prirjet një nga një. Tani unë si gjithmonë përqej që të jap pak informacion çfarë është dhe çfarë janë të mirat e lakrës të vogël. Lakra e vogël faktikisht nuk përdoret shumë shpesh në kuzhinat e Shqipërisë, por po la shikosh një perim shumë i veçantë i cili shëron shumë llojet e sëmundjeve. Njerëzit që vuajnë nga zemra, njerëzit që kanë kolesterol të lartë e të tjera. Lakra e vogël është shumë e zhvilluar në Gjermani, Hollandë, Belgjikë, Francë, ku kanë një përdorim të gjerë në kuzhinat e tyre. Kur zinë lakrën, shtëpia merë erën e lakrës. Për këtë unë e kam zhvilluar në një mënyrë. Në vonë do ju të tregoj se si e bëjmë zjerjen dhe me çfarë. Tani ju bërëm 500 gram lakra të qëruara, i lajmë, dhe i vëmë për të zjerë. Gradojmë sobën në temperaturë jo lartë, ujtin e nxehtë që kemi vënë në fillim, i hedhim kripën, dhe më kapakun i lëmë të zjerë. Tani fillojmë dhe të përgatisim me radhë. Tani përgatisim 4 thelpi urdhë, marim qepën, e presim në formën gjysëm rrethi, e grim. Presim një kokër limoni, e shtrydim, marim pak ginger, e qëroj, dhe e grim në rendet një. Ginger kujdeset për të dhënë shijen në të gjithë salatat e ftohta ose salatat e ngrohta. Tani shikojmë lakrat kanë marrë valën e parë dhe këtu është sekreti. Këtu i hedhim një lugë me uthull. Uthulla kujdeset që era e lakrës të krijojë dhe të na sjellë një shije dhe jo atë erën e keqe që thash më përpara. I lëm përsëri të zjejë. Tani i kullojmë dhe direkt në ujë të ftohtë, për arsye se ujë i ftohtë kujdeset për të mbrojtur ngjyrën e spraqeve. Vendosim në zjarë
tigane, me pak vaj ulliri, edhim pak urdha, për të parë që sa nxehur vaj. Këtu kam përdorur mish i rregjur në kripë, e ka ordisim. Kush mund të përdor dhe një lloj tjetër mishi, mund të përdor proshut, mund të përdor simbas dëshirës. Tani shtojmë qepër, e ka ordisim mirë e mirë. Marim urdha, lidhim dhe urdha, i ka ordisim, bashku, edhim gjingjërë. Pregatisim të edhim zozën e trëlafilit të egër, që unë e përdor në çdo llojet e gatesës time. Është e shëndetshme, na vabe një ngjyrë në mishin me qepën me urdhë. Këtu përdor dhe një lugë gjelle, uthulla e rizit. Odhëm dhe limonin dhe tani bashkojmë spraqet. I përzjejmë. I sillim në shije me pak pyper, pak kripë. Ndërkohë marrim dhe selinon. E krirë vogël, i cila është shumë e shëndetshme. I përzjejmë dhe i largojmë nga zjarri. Tani si që shikoni erdhëm në përfundim të gatesës, i serverim në një pjatë të thellë ose në një tasë të thellë si pas dëshirës. Duke përgatitur dhe më vonë hedhjen e petërzelit ose majdanozit. Duke hedhur dhe farat e luledjellit, mund të përdorim dhe farat të tjera, fara kumu dhe farat të ndryshme. Dhe fara e zezë. Kjo është përgatitja e sallatës së lakrës vogël, jeto shëndetshëm. Faleminderit që më ndoqët. Mirupafshim në recetat e ardhshme.